zbor. Ja jestem do mnie. Ja nga vetë që në pesë shtëpiç, po pjesa më e madhe këtu rreth 70 shtëpiën është pasalitin, që kena mbi ato kapësin. Edhe kanë filluar nga e para, kjo ka përfunduar dhe një katër që kanë filluar në këtë natyrë. Po kështu që janë pa boshtë që zbojnë mos e? Janë 24, që këtë kena qodhë në të fisë në Turqis, që janë kërë kërë i rëmësë. Opte, se dhe kërë. Kjo ka dalë shpja me mirë, për kjo rasti më në vetar. Kështu ka qenë kur i gjetëm ditën e tërmetit. Se rabi le sotia. Si ajo mrava ishte kjo këtu. Dhe zotin e shtëpisë ka dhënë shtëpia, ai që është i paralizuar ka dhënë shtëpia në në çati. Në gjithë të njësë të qatë, do me të si jeni min? Që bëni? Si duke në? Si jeni? Si jeni? Si jeni? Si jeni? Në do të që kanë dimu, këta e në lagja, më halë e pshalit. Si jeni? Elti që me kanë dimu me shpi. Kjo është gjithë familja të Seferit. Mirë se në erë, për ministrë, aje buri fort, aje mirë. Në e katunarë të finarë. Anda fërra, nuk e gjinë pas të zonë në përstatë. Marë. Ullëm po me fjetë të kësi. Në e mirë. Si u të qovën komë? Me gjithë shtapin të. O, ku e di? E në kesh jetë gjatë të lumë. Se të ke bo më ti, më mundë atëmë. Do vini dhe për nëmë. Pa zotë i juve, jume, ju është përblerë. Zotë i mollë, ju është përblerë të jume. Gjallë, si e? Ja, bëja. Do të rejë në komë të njështë. Jam bërë me pëzetë, në shtimë. Ta e zhitë se në përmërëmi në shtimë bërë me pëzetë. Po ullë, ullë, ullë. Po ja, ja, do të rejë fikë, do të rejë fikë, si. Do të shumë në komë? Jo, jo, dorën së më së të jo, atë të leju dorën më. Si që i respekt. Ullu, ullu. Që u të zrinë? Të lutën, do më bosh në dere ullu. Sefer, ullu. Ullu se të putemi me karotës. Hajde, rosh. Me kisë. Nusë e shpisë. Hajde, të bojë mu shoferi jote. Hajde. Hajde, më demu të bojë mu shoferi jote. I bete që që nusë e shpisë, nusë e shpisë. Që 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 ka... Eja, pa, pa, pa. Që avan handi që ajinë. Ti nuk je kundër që ta... Që ta hapi nusja shpina? Ja, ja, kund, ku jam kundur, për nusja i nusja është më ngrit. Je i mod. I nusja është më ngrit. Urno. E në thot këtë nu më ngriti. I ka paret në shuka jo. Po, kina i një minnen. Hapë dhe rëndë shi. Bismillah, thuj. Bismillah. Elhamdulillah. Në kone djarë. Ha! Ashtu. Ku e kemi atë? Ku e kemi? Ullu më ullu, ullu më se përë! Ullu më rla, ullu që a këti? Ato s'ke besim të shoferi, ja? Ajo, është që ko? Jo, unë... Pa kaka? Unë patent nuk kom, po timon kom. Ha? Hajde. Ha, në kjo është të shërë të tia, ti kom të sjetë unë në shpje vjetër, mu? Që vjetër vjetër në djerë gjonë, tamo? Pa i kom kom pasirë. Udo, vim bashkë në po, unë po një Ha, më zhrujmë, më zhrujmë. Ka qëtë të vjafër? Ku kam qëtë të vjafër? Unë se kam pas që të nëmë të karakterë në gjithë shumë. A ti herë, se unë natë kemë kësë në të një zhërë. Ku këtë të ku në të zhërë në të zhërë. Arjam, haqë. Në të bërë. Që qëtë, dhe të më jështë të këmë. Që e një amë më në në dhe, të të ishtë të në. Që ti e kryetari, ti e të nëntare të kryetari, ti gjithë të në usallare dhe puntare në inxinjero, e shtatin të përshën shokë të ujë. Hajde, mos më lofë, mos më lofë. Ku janë të tjerë, ullëri, ku janë? Qoni ma? Jemi kështu kështu. Po hezje pra, mund ka arë kryetari qeverisë, ti, ju vini për razët. Hezje kështu. I takovë, dhe i takovë. I takova, i takova. Kone e shkët për shkët. Gjo, ti shkine këtë mushme me mëllësina s'ke këto. Po këto, bashkë me mëllësina, shkio është bërë sheqerë komplet të shi. A? Nuk ka, me të disin, të disin. Nuk në pa një herë,
që këtë shpi. Sa disi? Nuk kanë parë. Kryetar, kemi gjithë atë ditën e tërmetit parë, ka qenë krevati më punë të. Kështu kam gjo minë kështu, në dhe drita garrumë. Si ato, garrumë? Garrumë, si që. Po kështu garrumë si ke pas dhe njerë drita, dhe? Tu e! Ku ka... Me i fyti i pashen e i dirishmi javë, se s'ki qëmë të gjo. Më përqeve shumë nga këto drijat nga rrumu. Ja kom përkohë mu qiko, pa aje të rrejnë të rrejnë ka kom të shkushtë. O kërëtaj të rrejnë. Aje të rrejnë, aje nga rrumu. Nga rrumu janë, më përse kështë në gjumë në erë të drijat nga rrumu, më përqeve kjo. Më përqeve kjo. Që e se kemë gjumë? Po ju me kom një gjuhë garrumë, kom një gjuhë dhe dritat, po dritat garrumë, si në gjami nuk e isha një gjuhë. Jo, si në gjami garrumë, i ke këtu. Po, pra, po, po. Në kismet e zotit e para, e dita i e ti. Po, shë bestati. Se ka thonë të e... Ullu. Ka thonë të e një me mëmin e zetë, di një qeverin se kom përmullë. Këtë rakinë e kemi, nga kemi këtë rakinë, kemi këtu rakinë. E, shiko, rakinë, jo, se ne katonatë të tjernës nuk jemi mje për rakinë. Rakinë s'kemi. Pa ka pu kraba e në skuterra. Sa janë nuk, se kje që e një shpinë këtu, on pri skuterre e në pri krabe. E ku të të Ne kemi shumë gjonat mija, por rakin se kemi të mija. Nuk i kemi gjithë, nuk o shoj që mija. Shoj që mija nuk o rakila. E në të bahoni nuk o shoj që mija. E për nuk e bëjmë mirë në këtu në Tiranë. E bëjmë ato tja dhe ne ka skrapari, ka përmeti, ka... Pa mirë nishtë. Korqa, ka... Pa, ata janë... Me gjitha të ne do e pim këte, urno, do e pim një gëzuar dhe bëjmë. Apo ti spi. Apo spiti? Jo, muna e... Se shko, unë lepzoj e ne pimpën e ne kuronin, po unë e ne akin e pi. Qiko, qiko, ure, që ti ka pru zotin me qisë sa. Ajde, gëzuar. E të hesë marë e mirë, jetë të rritimi që dhe isë, e ne... Rofsh. Zinë që këbatë me të gjukë? Ajde, bërë. Në të vejmë. Këto janë do Coca-Cola, në mytën me këto. Pas kje ka do Coca-Cola? Qa rakinë? Zene! Po stada që rakinë se zdesha me të nga dhru me gjaminë. Bje e qik letrën. Nuk e pijë. E më në këtu këtë dërë, ne rakinë. Ja, nuk le është... Ajo është longu i shejtonit në gjaminë. Le e atë. Po. Ja tjërë. Po pra se garrumë një dritave atje. Garrumë. Ej, me, për si të qoj hemi, që Surrel ka nomin e emnin për Surrel. Surrel, për mund Surrel rrimë sigurim. Surrel rrimë sigurim. Në qeveri, për mimë në qeveri. Në qeveri, për mimë në qeveri. Në qeveri punojëm, një kajerë dhe ti. Srinë Surrel. Në qeveri punojëm, për më Surrel shkoj. Një gjo, e di se o mua beti këto të qytetit nuk, u më mje këtu, në katunë. Mërë hape. Komi qumë, të vabë beka i zëndje tjeronë. Ta shumë në hajim të zëmuti. Kjo tjeronë, në katunë. Ta më tjeronë për nëjë, në katunë bëjtë një. Fiks për? Për mi, pa i nuk o kërtar që virje. Po janë ca që nga katunë i kanë anë tjeronë gjohë me punu. As punojnë, as i lejnë tjetë me flejnë gjumë se ham gjithë notën për televizorë. E tjeta. Kështë që më mirë ne punojnë në Tiranë. Kur Ersina shkojmë katun, nuk shofim fare televizor, lajme, debate, sport, libra, muzik, kalamojt, dhe nejmi regu, e ti? Pa, që tjeti ka 7 kismete, a një që hiku për i nesh këtu, a që të e, këtu është një. A që të gjumë po, tjetër e ha, pa, pa, atër po. Marroj? A që, se nuk ka me ajrin, nuk ka me ajrin, e pasër. Nuk ka me qëtësin, se t'la ku dëshqë qëllëm. E në përkallamojt se kam këtë qërin timu për shumë? Ma shokë, përshumë. Ishte me shokën e vetë nga qyteti, shkun me pa, shkun, ishte vonë kyca, dele, ca, lopa tje. E në aji shokën vetë nga qyteti, pa dele, në tha që është kuj qenë, s'gjifte dele në. Kushtë e kuj imi njëfë gjithë lojt e deleve, gjithë lojt e lopëve, gjithë lojt e pullave. A të rrejmë kërë ministerën për... Ajë ujë që hecen, ajë pi. Ajë pi e të. Ajë ujë që hecen, ajë pi.
Te kush po bëj një lidhje aty në televizor, ai është hel. Ja, shiko, shiko gjatë si thotë hoqja. Pa kaloj tregu, unti, hoqja jo. Ka do tregu, hezën. Ti je. A ma njeri ke tre gurët aty? Njeri ke tre gurët aty në tavolinë, edhe një gurnesh aty, e rrallojnë ujin mrena vini tjetë. A i nuk pitë. A i nuk pitë. Ka doj tre gurë ti je, që hecë. Maroj, maroj, tre gurë, ke drejtë. Në bëkë shëpon të, a të gjëllë djetarë, të shëmë e. Me të këtë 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 këtë, unë e jam të këtë. Ne nuk kemi punë, nuk është detyra jonë të ashtë me e mi janë të vërteta janë rënda. Detyra jonë është ti menojmë të gjona me zemër. Ajo, se menja të nga dronëje, me zemër. Ja, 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 pa, pa, po tha zemëra që kaloj tre gurë pje, pje. Se menja fillon. Jo po e atë gurë, jo po se këtë. E pas të hale, të hale që ke ti... Po shtin të atë e thonë, se s'ko t'jenë, që me t'jenë. Që a thonë për shtin gjo? Shtin teme, shtin të atë e thonë. Që a thonë, që a s'thonë, po, që a thonë. Po, e ka bo si bunker, kështu thonë. Fa lërgë, kom pa u lërgë. I e paka lërgë? Po, nga anë nga qëllëmerie, se kom përnë me juno, mi qështë që qështë. Dhe me bejgë, s'pa nëllë. Se këta shpili duen me këshu, i duen me kolona si ato të Greqis lasht, i duen me pesh që janë aty kjo bori, janë ato me skulptura me luan, me elefant, pasta i duen ven, i veni, ke pak unë pokur veni në për këto tavane, i duen me lulje, me alqi, me gjitha, se ju duket vetja si ku janë. Unë ja, unë kam boj mur, ati, kam o bori në mrena, Më falë për shprejnë, mos vjetë, mos më hajvon, falë për shprejnë, kam një gjithë kohën, e më dhe të vjetë. Kush për vetën unë jam hajvon është më i zgjudi, ta dishë. Kush i thot vetë hajvon, a është më i zgjudi, mos më falë më këshu, zhe ja, u. Pa jo më që i ditë, i ti me blokë, më thonë qokë, më thonë qokë, ka shku, këj vinisht i thëmë sërinë, e ne ka thonë një adi qunëve. O quna, ka hunë Ka se të qitati, për të ujë bërë ka pështarë, që nuk në hujë. Për në hujë me bërë këto rrimë me këta, e në ushë të dëbëjë në hujë. Me hujë e këmë. Me hujë e këmë, bravo, i ke gjitha informacionet. A i këmë, me hujë. A i? Po, po, ka përshënet atë herë, në moment që këthy të valja, që sa tre matë herë. Se ke të rëgohet herë? E në brigadjeri, këtë përgjigjë, të mësaj të jam rahatu. Pse të shu ka hi, nëron kërministri, më të mu. A shu ka? A shu ka? Mirë pa kjo e pas ka të më të deserë. Këtë pa, që më thani qënë më këtë qënë i qëngit. Pa pa pa, e është, si të ta, pa kulturë tjetër, e i të. Jo e po, ko kejbë, o kejbë, e komën e kejbë. Kulturë tjetër. E lizër më bëjë, nuk kam fa njerëzë, se më kam pa më televizor, ke kutia aty, ke kutia sherrit. Ke prazysh? Habe atë, sherri aty. Me loj loj gjagajdur është aty, që t'hik në menja. E në thonë hi e ronë, gëgoni, doli, gëgoni. E në më falë mu për shpërënti. Si e bërë në ti... Nuk jam a që i keqë sa duke më televizor, nuk jam a që i mirë sa duke më shumë. Shiko, shiko, e ti i di se saj mirë je i ti keqë bëhe. Po, shiko, si e dalove bërë në lanë për pak kodzi më janë e kërësarë për shki e keqë. E dalove bërë në lanë që të më mëjë që t'i rëvona këtë, më thujë që Po për këtë, unë jam për këtë, për ato gjithë me menja. A merte menja që do më shifë që mu lëkurisht? Ja. Në pe, që o kjo punë të shifë, me të mija dhe me të shijet. Qikë i mod fare. Kume jemi mod ume? Do vi unë që jam rrët pa. Se sot kemë një jo, se sot kemë një arë, do vi do i ditë bëjmë qikë mua betë më gjatë bashkë. Se dhe shokën. Dhe dhe shinotën? Do vi, notën do ti? Nota gjatë nishtë. E kur dhe vish ditën që të presë hatën e... E në ty s'kët nëjë që shumë një, mu se përmaj tre kalemaj, ti ma tre milion. E në dhe vaj, e disa rekni, një të thotë shumë i tjetë të thotë shumë, e në më menë kom, sallë, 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 e në sallë, i që po, ka që po, si raja, që së rritë televizoru. O alë pa tha, kush në më thotë, rupë si ju jo më, që a ty që në në duke në në të rruë, që profeti, profeti jo më. Nësë jo më profetë. Ja, nuk je. Pa e zedhen që ti i pari je.
Zeden, je. Diktum, no? Një ti, të kemë, je zeden, i profi. E në mund të këmë hitë. Mos të rëndosh? Sallallahu alaihi wa sallam. Jo, e kom një që ushti, kënë gjuti. Po, e kom një. I marrë së fejtë. Qeveria, qeveria, po, jo që gjëra unë presa për sistem të njëmi qeverinu. Ja ju të fjerë, kene brigadieri, këtu ke na. Nuk se më folë që shumë, si po polimë këtarë. Brigadieri jo, se brigadieri e ka porë dhe me modhe shumë për të përshprejnë. Brigadieri... Arsio ka, El Barcelona ja më të kulturum se në? Pa, më të kulturum se Tirona. Se Tirona? Pa. Tu sa të ja nuk ta përmej? Jo, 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 se dhe të përmej, se ka qenë nërmadja El Barcelona, të thonë. Nërmadja El Barcelona, dhe që, shiko, në thonë, nërmadja El Barcelona, të të bujqë nërmadën, ministrë, kërministrë, në këtë kutim po. Në si bo universiteti shtetëror, Tironës atje, e në dishala, dishala. Bi fjarës dhime shkrujt. E në që e në shkom halet për në përdej. Shkojm halet se punën. Punë, jo nuk shkojnë, jo atë të shkojnë. Jo bra, se kam arru universiteti po. Po, po, po. Shkom bërë po me ljarë. Po, do në të rrinë. E, shkojnë ljarë. Më falë të pjallë. O, sa që mu pasket botha, këky, që mu pasket botha si përgërëri mëllëfa, e në i dashket gjithat i të bishë, se e të e, e në, u borë jetë rjoni në sekundë, e veqë të ikë në dhe si teme. Në sekundë, se rasha në ngujtë. Po, e i herë tje dhe lulli, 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 e lulli, i të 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 Shko që fare, sa në qovë se jënë të vërteta gjithë fjallët e tuja, sa unë një nëshim sekundë, sa Abdërheqen, pa ti sa, e, Befmerqen, që ahikoj, lulli zimbarë, e. Kom qekë këndër shtani, jeti forë, pa një shale, pa matë forë se vetë në ndu, dhe shkini ndu, matë forë, matë në, qëtë një i jo, ma, jo këtari që nëshë, jene. Si shkollet ti ke sërbi dy herë, me ka dy herë, ke sërbi ti dy herë. E në shkuj si molla, e të ujtë e një mëllën e datë, si molla e të ujtë si molla, dy herë. Ty e këmë pa më bëmëzohë. A, në qohë se rejtë më bëmëzohë, ati shkëmë. Nuk rejë. Shkëmë që të bëmë. Nuk rejë, jo. E në një fjallë. E në ke sërbi, s'ka shku një i këson, që të thamë ti. Ke veritare, ti një zërë ka pasku, Kështu, se kam parë. Se ferë, se ferë. Se ferë, du me bodhe qikë mua betë qikë. Se ferë, du me bodhe qikë mua betë qikë. Jo, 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 o që jimë, o që jimë, se ka ashtimu. E be, ja dhe zotë i fëqinë. E në bërë i fëqinë, e ne, o kjo o që jimë, ja joti. Joti, o që pëshemë. Po bëjmë lasë, në o jimë. Se, përrim fëqinë. Pa imi kom Po shka me 20 milion? Ne imi për të pravo se dinë atë. Fonë, fonë. Ne imi 20 milion. Ne imi bashkë këmë shi. A imi bashkë këmë shi e pa jo? Nuk ne e të prasi. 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 Shiko. A sa buja ta kusha pyta. Sa fote duhet të... Po e di unë ti e njeve ti kusha pyta. Pa unë da shiko. E bo si unë në jërë kur më... Shiko, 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 fjallë vërtet e një... Në jërë kur më... Në një një këtu. Në jërë mu kur më acaroj që më pengojnë i themë ku puno kë. Unë e di ku puno. Edhe ti dhe kusha kë. Ta që aji desh me morë fjallë. E qoj të e një në dhe... Do e javës fjallë në ti e qika, po e s'ka me fjallë. E qoj të e një me më A në nejë dhëndit e zëtë ditë e sa ote të sjefë për nejë të bërë. E pyrë të unë, a ke qenë marë bitë të bërë dhe? Po. Se e kënë të lëmë mërinë dhe? Nuk di idiota!
Hamë a je lëm ne po. Po lëm, çfarë ti lëm? Çfarë buk me bëna? Kam 30 opa ta pa, një mahon jo. Job ne shitë sa bëj deva 30 mijë. Job ne del opa tere 30 mijë. Ajo lëm. 30 mijë. Po pse shumë tem shumë ndem bu. E myte më bu. Ja nuk e kam ditën vetë. Që mua, kam një shkimu që të më u kom tek pa shkimu. O, zërë mi, e shkatroj lomi. Pas një përshkimu. Ajde lomë dojnë. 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 Pi hoqa? Po! Aaaa, hoqa ti! Që në shërë më zonën që i shkimu. Që gjithë babë në vetë. Qështë e unë kom gjithë në më shkimu. Kjo hoqë aty? E kom gjithë. Po kjo di hoqë kjo është. E në zdi flamurin e Arabisë Saudite aty? Qiko, unë jam, qiko, unë jam se të poqë, në gjumë publike. Në unë jak urnë për e gjithë, qka di urnë në shumë, njim ka. Ishtë në më gjithë të flamurin dhe të një më shumë. Ai tá sempre ligado, né? Tá muito mangudo, tinha que ser chocado. Vamos, vamos. É vou na para, leia. Flasin sin hoxha. Ah, é nisso sop. OK. Nem menos nada, você cat, você cat fora, você junto, você já. Você já. Que me quer nem. Você não tem nem nem café era. Para, chegou aqui. Porque é mais nem outro prato. Po mi, ma kjo do t'a shohi e erën, se kjo këthejt nga fry e erën, që t'mërojt e tjerë. Se u dhe zhvatohet unë i qeverisë mëre. Shikalo, shikalo. Se dhe t'bohet si këthot qeverijë mëre, jo si thot termina në më mëre. E ka thonë vete, bini u qeverisë e kom pru mu. Aji. Që, aji mua, farë. Kështë thonë, e, në djetarë. Në djetarë, jo më bëqem më të rritë. Bini u qeverisë. Leta flasi që këhoqë, se e mytë e oqë. A hoqë e? Nuk di në. Nuk di me fojë. Se mu e që shkatë atë. Se të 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 të. Po, që mere vetë fjallën, se të dha fjallën. E, a jënë be vegetarë, a jënë i me kohë. Këtu jëmë, këtu jëmë. Se më kështë jetë i. Përsa i të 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 Në disi, qënë të ri, që kësë këmë bërë. Nërë nuk e sëtë. E në pa. Si më kësë njavë të më kërë. E nuk e sëtë. Ska gjithë fare kë kërë. Mi pa i gërë uri dhe i qikë më më mërlëgë, pëse që dhe i dojë këmë në të tekë, asaj me një që të fërë. Pse, pa, më thëmë, më thëmë qërë, qërë të nërë, e një që në. Se së prezentoni mu i u sot, se ku një për hele parti e hele parti ka dhonë kona së në së dini, o në së dini, a në di jo, së më dje dy hele parti, e di si dija kona. E në unë më nukë që si kërë më të sarë në qeverisë, këta i qeverisë, qeka, si kërë më fëllë në lëmë. E me në pa i herë. E ka për unë zotë në mojë. E shumë, e ka për unë tërë. E në falitoj shumë. Vetë, se unë s'kom për në kërta komitetin një. Gjotë në gjotë. Për vetëm e brigadieri, për ne brigadieri... Brigadieri, maj forë, maj mosë të të. Pa shasë e kam. Gjotë. Kam dhe për të bjotë. Seferot, gjotë. Ne me si në ka ardhik i kërta komunje. Gjëmë të ti. Pa e thash në prapë të shetë atë. Pa e prapë. Pa e thash më i heru. Ne në ka hartë, e ne kryu të argumunës shpesh. E ne... E ne rjën dhe dhja, shpesh. Dës kemi pa në hekshtu. E në lavdim e gjadës, e në karë kërë minisi, e në pa... që imi në tu.
Po ditë më jam në gjithë në pa hetë më. Ata që ditë më. Ata që ditë. Oh, oh, se un sem kom, un sem kom fund me brigadier. Jo, thuaj që jo, së vërtetë. Si se ti pun, si se ti pun. Kriminal se mos e drejt mërzish, të zisë. Jo, nuk mërzish. Nuk mërzish fare, po. Po, nuk vjen mirë se ma tregun këtë këtu shpinë që shpia pas ka qenë të merë. Ajo... E vjetë. Ajo gjera. 600 vjetë. 600 vjetë. Si më të dojë, okej. 10 brizo. Ja 500. 10 brizo. Ja 500. 10 brizo. Se të fyrë ishtë në kërë, të fyrë ishtë në qatë pjesë. Ka bërë farë. Ty dranë, ty dranë kohë gjitha. Jo, jo. Shiu, shiu, bilqe. Shiko, nuk e boni rrë, shiu. E në të që në dhe ingjënjere të ka marë 15 vjetë. Ram disa folshin njëri me tjetrin. Sa gurë, kur kanë rap, ai nuk i ka pak mirë se nuk shikon, nuk shef. Nuk shef, nuk i ka pak kur kanë rap. O ai, ai shif ka mirë se ne gjithë. I ne. Ai shif ka mirë se ne që shohim kështu na ngatrohet kjo që shohim, kujtojmë se shohim të gjitha. Ky shef çik. Afër fare shikon për shemb. Jo, po i them ti çuni kat. Po i them çuni se thot baba thot nuk shpare shef mirë, i the mu baba mund më shofi mirë, që... Pastër. Pastër, po për të pashë shif ka më shumë se ne të gjithë, i the. Jo, e qeko. 10% ka ngell syrë, 10% ka ngell stomaku, 10% ka ngell lëmë. Po. 10% ka ngell tomë. Po. Jo 10%, jepa 10% ka ngell... Por menje, ama menje dhe zemra e 150%. Po që ka veshë... A, se ne mundi kemi 100% do tjera, po kemi deficit të këto dyja. E shef që këtë të arqeveri e pa në ka pru zotë në njëve. Paj, buhën e shef. E, që ujëm besimtarë. Unë besimtarë. E shef për qërqeveri e që kam i thej, unë vëllaj kam të vëndi që më shumë që gëjë. Komunitetit, muslimat, e në hikëm salam, koha dhe një majmë një një. Se dhjim, i dhjim një një. I dhjim venet, i dhjim. I dhjim venet, i dhjim kapirat, i dhjim. U sa, e në rrugja, pëse fëk, kështu kjega të jeshtën, kështu kjega kërtari. Hajde ke lale këtu, hajde djerë vajtim të u bjene, po. Vetë në, vetë në, e në më kofajnë, pëjti, pëjti. Në ki që pëjti më rrasë, në që që më që shumë shumë, që ato pëjti më rrasë, që më rrasë në. Pëjti sa hënë me në në që dhuj politikë, që janë që në tonë, që janë që sa në rujë në edhe, sa do më njënë majtë, e në ki që i ka në të nëte, me zini, e që të pëjtë të prajë, në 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 pëjtë të prajë, në në rrujë. Ta që shef ti të bravo të qodrës të shodrës. Unë në shtajnë ka arri fort dhej dhe qodrës. Aja nuk se që haket e. E kom për në shtarë. E në kom në shtarë e duhet fort. Po, pa tjede. Se ke kom në shtarë nusë? Se mëso. E ke nusën kom në shtarë e se mëso. Po. Se është që ka kom zetë. Hariko. Unë e jam e shkom nusën. Ja këtu është nusën. Ja këtu e ke nusën. Hajë më këtu afer. Tu jam, ja. Këtu, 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 kët
Unë jam në shkollë, unë jam në mësuar, unë jam në shkollë, unë jam... E trajnuar. Po, edhe gjithë, unë jam, unë di me nga gjuhë, kam që, me nga gjuhë. Me nga gjuhë, me nga gjuhë. Krap, së te, me nga gjuhë. Në rësu dhe me nga gjuhë. Me nga gjuhë. E se qikoj, ke pati, kanë këtë kur kanë, kur du një shtojnë vete dhe shumë, me nga gjuhë, me nga gjuhë. Ta du da me nga gjuhë. Ku merë, me nga gjuhë. Për me jashtë shtetinë, për me në jashtë shtetinë, alo. Po ka më rëgënë se të më këtë. Po. Me për në më jashtë shtetinë. Edhe me jashtë shtetinë, po. Me jashtë shtetinë më për këtu. A ju nëse ma shpinë vëtë, se në gjithë kërë. Ka boj qënë, e ka boj zërë. Kë? Ka boj qënë, o kevo. Tu është. Hajde më këtu. Tu është, është. Ja ku e kje për balë. Hajde këtu, hajde. A shi këtë e ka bërë nusja për ka bërë zotit? Si i bitë? E një me mozinë e vetë i bërë gjithë për gjithë. Po, edhe nusja ka i merit këtu këtë nësë. Ha? Edhe nusja ka i merit e... A, e ka, e ka, e ka. Po pra. E ka, e ka. Se mo, se ka zjedhë nusën tate për të bëhet qunë. Se për një, ka zjedhë nusën tate me bëhet qunë. Pra do me thonë nusja e ka i vlerë. Kështë pa vlerë, mu pa nalësojët esë në kërë. Po pra, e nalësojët i po atu ke menagjimi dhe futu i qikë. Pa njërë se për futu se ka thonë vlerë, zdinë me menagjurë tje pa. Zdinë me... A të thotë ty zdinë me menagjurë? E, që e, nëse nuk di unë, a kongë unë, di fjallë, se a janë zdojë, u kongë rëdhë dhe të kalemoj. A ti kur di pa mi... Ti më dhe të kalemoj e ti zdinë me menagjurë. Pa e, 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 Pasha di kur djej për një mundi të këzirë. Jo, e di kje, e di, e ndoshta me ndonjë kjo. Hajde, hajde. Si kjo që ka bo dhjetë, do me thënë që se ka menagju do të që më bërë më pak. Kjo është ideja. Sa që që ti përse më thunë kjo, menagjini. Kërministë, falim njerë. Pa të bëjtë, bëjtë dhejtë kalamoj, sa që ti, no? Flasë i qikë quni të që se... Bëjtë dhejtë kalamoj, se dhe për një. Bëjtë qikë, kërministë, falim njerët për respektin... Nuk njahet këj zëtën të një me madhmin e zëtë, e disë që e da. Dhonë, në stafin e këti. Në drejtoni, shumë falim njerët. Ka Merita dhe Rioni, bashkia dhe Rioni. Le, mos ta ashtu le. Qiko, ka Merita për zotë e nga për minë. Dijo, ti liru, dijo, ti liru, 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 ti liru me Rioni, unë jam i lidh me këte. Kanë e këte. Kanë këte me Rioni i vazhdojnë këto menagjimet. Ne nuk e jemi menagjimet. Ne jemi për më besë. Edhe juve, Ne jo, të të kërkoj leje se do shkojmë këtë satë tjerë, se kemi dhe satë tjerë për të regullu në përshpia. E 100 herë, 100 mi herë leje primere, që unë u fono u bosh me flerë. Pa tim falim, pa tim falim, që të qaga brunë me vejtë. Jo, jo, jo. Që jem la pa zëmë, ka thonë vetë nuske e djallë. Ostaj, mos luj, mos luj. Mos luj. Mos luj më burë sa kopërdi e nuk. Shumë me 25 vjetë në dhe në dhe. Do qëmi të dhe? Nuk po e menagjor mirë vetë, ullu. Që, shkëndërdeo dhja ka... Jo, s'ta leu me pundar, jo. Shkëndërdeo dhja, po më fajtë për shprejët. Shkëndërdeo dhja ka më të dorë që poni, i nuk. Hajde. Ullu të ashti, ta gëzosh shpinë me gjithë, kalamojt një pambeza dhe nusën kujdes. Nusën me kujdes. Po pra, hajde. Se o djeti shkodrës, shkodrë ka o fëtë të shkera, e një ka dash. E një ka dash. Nuk marra. Ullu. Nuk ullu dhe mërzitë. Do mërzitë shmu. Do mërzitë shmu. Pra e të mërzitë shmu që. Po ullu, o rrëfës. Sikur nuk e respektoj kërëminisë. Ika. Hajde, shnet, në pashë. Që shkjë për qajnë? Nuk se të tregoj edhe dhoma. Nuk se shpirin. E pas jetë të papam të vjeri në uatë. Kjerë shoma në qume. Shumë burë. Perfekt. Po ti me mësime, mirë shumë ndirë. Kjo është dhoma e... Kjo është dhoma e... Dhoma e në të magnisë kjo. Boj, të shqitë e për djarë. Me djarë, të një bashkë në gjyshë. Dhe unë të gjyshë në djarë. Urdojnë po të të verandë në gjithë familje. Në për të rrinë, kështë të gjithë familje një foto. Edhe nuk të shpisë. Hajde. Afrojnë. Hajde, rrinë një shkallë më lartë, se unë jam i vjatë shumë.
Ashtë dhe afroti ku, afroti ku. Po, po, edhe se ferin. Afroin e babet. Edhe kalamaj. Ure, ose ferin ku ka drita këta, ashtë kanë drita këta. Kemi drita dekorativ. Ajde, afro. Ajde, më këte. Ajde, po, këtë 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 Hajde. Shumë faleminderit. Takzoni, takzoni, takzoni. Sefer i imam do vi të takoj me. Do vi të takoj. Kjo s'kemi këte në opozit, këtë në kështë hudhë, kështë të herë. Ua, qa personaj. Gjigant. Këtë gjuga po dhe një pak vejme në kryetarë, po këtë gjë. Gjigant. Monument kulture. E zakon shumë. Qafë, a ishte kompjuter, tru. Hajde, theo. Nadën, nadën.